Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në zyrën e kryetarit të bashkisë me Malijaj, zoti Albert Malaj, ku gjatë një bisede me të do të mësoj më tepër rreth punës dhe përkushtimit që bëhet nga vetë ai, por edhe nga punonjësit e tij, për të qenë sa më pranë komunitetit të kësaj bashkie, pa haruar edhe problematikat apo vështirësit. Kryetari me Malijaj u bën gati 10 muaj që keni marrë frenat, mund të themi, në drejtim të kësaj bashkie të vogël në jug të vendit, por jo të panjohur. Në këtë 10 mujor, ju keni qeverisur si një ishull blu i izoluar nga ngjyra e rozë, por a keni të kaluar këtë mentalitet dhe keni gjetur një rrugë bashkëpunimi në qeveri? Përshëndetje, së pari më lejoni të falenderoj ju dhe televizionin tuaj për interesimin për të pasqyruar sa do pak qytetin e Malijajt dhe njësitë administrative dhe gjitha aktivitetin që zhvillohet në bashkin me Malijaj. Po afrohen gati një vit nga marrja e detyrës si kryetari bashkisë me Malijaj. Puna jonë gjatë këtij viti kryesisht është fokusuar jo vetëm në qytetin e Memalijaj, por në gjitha njësitë administrative, nga qendrat mund të themi deri në njësitë apo fshatrat më të largëta të bashkisë Memalijaj. Këtë vit që ne po lëm pas në qytet, kryesisht jemi fokusuar në infrastrukturën e qytetit. Për hirtë së vërtetës, Memalijaj, nëse ne e krahasojmë me bashkitë e tjera, mund të themi që është ka qenë jo në nivelet e dura dhe jo në vëmendjen e dur. Ne prej një viti jemi fokusuar në infrastrukturën e qytetit, ku jemi fokusuar në shtrimin e disa lagjeve, duke i asfaltuar ato. Jemi fokusuar në shtrimin e rrugëve me trotuar, mirëmbajtjen e bloqeve midis pallateve, duke i shtruar këto sheshe me asfalt ose me pllaka betoni. Gjithashtu një rëndësi i kemi dhënë dhe hapësirave të gjelbërta, duke u fokusuar edhe tek lirimi i hapësirave publike në gjithë qytetin dhe përreth tij. Gjithashtu aktualisht që ne diskutojmë, kemi filluar me një shëtitore në hyrje të qytetit, tek mund të themi në hyrje në krahun e majtë të qytetit, për të vazhduar më tej me një shëtitore e cila do të jetë rreth 3 km, do të jetë përgjatë lumit Vjos, ku do të rrethojë qytetin. Ju edhe pa qenë kryetari kësaj bashkie, po thoj se i keni ditur ose i keni njohur problematikat. Cili është shqetësimi më i madh apo problematikat që banorët e kësaj bashkie sjellin më shpesh në tryezën tuaj, pra në zyrën tuaj? Problemet kryesore të bashkisë dhe të njësive administrative, si që keni dhe ndjeni, bashkia me Malijaj ka 54 fshatra, veç qytetit. Shqetësimi kryesor është ngelet infrastruktura, rrugët e fshatrave, të cilat ne po mundohemi për ditë që edhe të çajmë rrugë të reja, duke i hapur trase, kanalizime, shkarkime e tjera, po edhe duke i çakulluar ato, por në të njëjtën kohë jemi munduar që dhe me fondet e bashkisë ti asfaltojmë, por edhe kemi çuar disa projekte tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit, ku presim që disa prej tyre na miratojnë edhe këtë vit. Tjetër problematikë që ngelet dhe kryesisht është në qytet, është papunësia. Ne për jetës vërtetës kemi kontaktuar me shumë si përmarsat, të cilë kemi kërkuar të vinë, të hapin fasoneri, por dhe i tani jemi në kuadrin e fjalëve, mund themi, sepse nuk kemi në një gjë konkrete. Qyteti dhe njësitë administrative, si që tha dhe ju, ka nevoja të shumëta për mirësimin e infrastrukturës. Si e gjetët ju këtë infrastrukturë dhe ka projekte konkrete që pritët të përmirësojnë gjendjen e tyre? Atëherë, si që thash, për qytetin ne kemi gati një vit që kemi ndërhyrë. Për hirtë të vërtetës, qyteti ka pas qenë, mendoj, i lënë pas dore. Ka qenë mundësia më shumë, ose në cakë mëse e krahasojmë, pra bashkitë tjera për rreth mund të themi që Memalijaj nuk ka qenë atje ku duhet. Por, si që thash dhe më parë, që ne prej një viti jemi fokusuar
në qytet për ta përmirësuar infrastrukturën, por në të njëjtën kohë dhe në fshatra jemi munduar që me mundësitë tona të investojmë sa do pak. Ne mund themi që aktualisht Bashkia Memalej po njeh disa investime të mëdha që ndoshta nuk ka qenë prej vitesh. Ne aktualisht po punohet për të ndërtuar një ushqyelës, ushqyelësi Vasjarit, i cili mbulon rreth 10 fshatra, dy njësije administrative. Kjo do të zgjidhë një problem që banorët e kanë gati të përjetshëm. Investim tjetër madhor që ne mund të përmendim, kjo është fal investimit të autoritetit rrugor shqiptar, Ministrisë Infrastrukturës, është rruga Ballaban-Berat, e cila nga 60 km që është në total, nga këto 30 km përshkojnë në bashkinë Memalej, ku është kryesisht njësia administrative Buz. Kjo rrugë na jo vetëm na lehtëson goxha neve si bashki, por ka një interes në rritje edhe të sektorit të turizmit për t'u hapur, siç edhe kanë filluar të hapen bujtinat e para përgjatë kësaj rruge në të dy krahat e rrugës. Bashkia ju i ka kapacitete për zhvillimin e turizmit, kjo fal edhe lumit vjos pra që përshkon këtë bashki. Është pjesë e parkut kombëtar në Luginë, ndërsa duam të dim nëse tani realisht ka filluar të zhvillohet turizëm, si po ndikon zhvillimi turizmit në bashkinë tuaj, në njësitë administrative apo në qytet? Sektori i turizmit, si gjithandej, edhe në bashkinë Memalej po njeh një zhvillim, dhe jo vetëm për gjatë lumit vjos, por dhe në njësitë e tjera administrative si në Buzë, në njësinë Qesarat apo edhe Lufti. Janë hapur bujtinat e para që janë hapur në qytet, po dhe përgjatë në njësive Kras dhe Qesarat, ne kemi disa bare, restorante, struktura akomoduse, të cilat janë hapur guest house përgjatë në fshatin i Liras, kur nga kontaktet që ne kemi me këta, me pronarët e tyre, janë shumë të kënaqur nga ecuria. Ka një kërkesë në rritje për të zhvilluar kryesisht në Luginën, ku ka pasion bësh fjalë për të ndërtuar hidrocentralin në Luginën e Kalivaçit, për të hapur bujtina apo struktura akomoduse. Bashkia juaj ka një teren malor, por favorizues për zhvillimin e blegtorisë dhe pemtarisë në do 53 fshatrat e saj. A punohet në këto sektor apo janë braktisur dhe çfarë po bën bashkia në këtë drejtim për t'ju ardhur në ndihmë blegtorëve dhe fermerëve? Blegtorëve që kemi në territorin e bashkisë, ne jemi munduar t'ju ndodhemi afër kryesisht kur ata shtektojnë gjatë muajve të verës, që shtektojnë në male, duke ju ofruar mundësinë e duke u përmirësuar pak infrastrukturën dhe lerat për të pirë ujë baktit. Në lidhje me bujqësin, pjesa tjetër që jetojnë këtu ka një kërkes në rritje duke u amarë me qëra për t'i zhvilluar. Kjo edhe falë nxitjes Ministrisë Bujqësisë, subvencionimet që ajo ju jep me naftë apo me pagesa. Teritori bashkisë tuaj është rreth 378 km katror dhe në fakt gjurmët e para të ti ka njësur rreth viteve 20, duke vazhduar më pas me qytetin e minatorve. A ekziston mundësia që në toka pra pasuria e saj të reaktivizohet për sëri? Në fakt, qyteti i Memalejt apo dhe gjitha njësit administrative, unë dhe të thaj që nuk është e voglë, për është ndërbashkit gati e dyta në qarkun e Gjirokastrës, si përfaqe, po edhe si popullësi. Në lidhje me hapjen e minerave, unë nuk jam shumë optimist për sa i përket hapjes së minerave. Këto hapje minerave i kalon kapacitetet e bashkisë, nështë ta është Ministria e Energjetikës dhe Infrastrukturës, ajo e cila duhet të nxisë, apo edhe të thithim investitor nga gjithë bota që mundet të shfrytëzojnë këtë non tokë. Për një bashki të vogël si Memalej, ku një pjesë e madhe banorëve kanë emigruar, mund të flasim për jetë kulturore dhe sportive, ka artistë dhe sportistë memalejot të rangut kombëtar? Bashkia Memalej si qyteti vogël, po kanë nxjerrë shumë sportista dhe artista ndër vite. Ne jemi fokusuar që
të japim një gjallëri jetës kulturore e sportive në qytet. Siç dhe jeni vetë në dieni që për herë të parë ne arritëm të festonim ditën e verës ku i kaloi gjitha pritshmërit e njëta gjë ndodhi dhe me festën e gushtit që ne vitin që kaloi ishte viti i parë që ne e bëm festën me maljaj na thret ku erdhen gjatë këtyre ditëve erdhen me maljot të cilët jo vetëm ajo ata që ishin brenda për brenda vendit por kanë ardhur edhe nga jashtë ku i kanë dhënë një gjallëri qytetit që ndoshta kishte vite që nuk e kishin parë. Pretendojmë që këtë vit nga 3 ditë ta kalojmë, ta bëjmë festën ta jetë 5 ditë ku kryesisht grupet polifonike të Bashkisë Memaliaj dhe gjithë këngëtarët që aktualisht janë në qytet apo dhe këngëtarët e qytetit dhe artistët që nuk ndodhen do të jenë ato ditë do të jenë prezent për t'i dhënë në sa më shumë gjallëri qytetit. Në të njëjtën kohë ne edhe ditëve të vitit të ri, dekorit të vitit të ri i kemi dhënë një rëndësi ku këtë vit do të ketë akoma më shumë aktivitete, dekori do të jetë akoma më i pasur se viteve të tjera, ku këtë vit do të shtohen dhe shtëpizat e drurit, të cilat do të qëndrojnë për rreth një muaj në sheshin Minatorit. Le të flasim pak për turizmin. Si ka qenë zhvillimi i tij gjatë kësaj periudhe në bashkinë tuaj dhe çfarë mund të shikoj apo të vizitoj një turist nëse vjen në Memaliaj? Nëse ka ardhur, pse duhet të vi përsëri? Çfarë mund të bëj? Siç jeni në dieni që sektori i turizmit po njeh një zhvillim jo vetëm në bashkinë Memaliaj, por në gjithë vendin. Edhe qyteti i Memalijajt është i përfshirë dhe ka një interes në rritje përsa i përket turizmit. Ajo çfarë doja të thoja që një turist në Memalijaj sa mund vinë në qytet, gjë e parë mund të vizitoj sheshin Minatori, vizitoj muzeun e qytetit që ne tashmë kemi disa muaj që e kemi paralelisht me vizitat, ne po punojmë dhe për pasurimin e ti. Nga informacionet që ne kemi nga tereni, nga hotelerit, nga bujtinat, ka një kërkes në rritje dhe mund të themi që janë full booked si bujtinat që kemi këtu në qytet, për dhe ato që kemi përgjatë rrugës nacionale, por edhe në të njëjtën kohë bujtinat që kemi kryesisht në zonën e Buzit, siç është Sofia on Top, e cila është për ditë, është pothuajse e mbushur me turistë. Keni edhe gati 3 vite si kryebashkiak pra në mandat. Çfarë mesazhi do të kishit për gjithë bashkëqytetarët tuaj? Mesazhi për bashkëqytetarët është që bashkia, kryetari së bashku me stafin e vet, po punon pareshtur, po bën projekte, po bashkëpunon fort me qeverinë për të bërë më të mirën e mundshme jo vetëm për qytetin, por edhe për të gjitha fshatrat dhe njësitë administrative. Në qytet është ringjallur shpresa, është ringjallur optimizmi, kjo edhe falë punëve që po bëhen çdo ditë. Aktualisht ne kemi filluar dhe me rigjenerimin e fasadave të pallateve të qytetit, ku përtej kushteve të mira që janë për banorët që janë të freskëta në verë, të ngrohta në dimër, po edhe imazhi i qytetit është ai që po i rregullon dhe njerëzit dhe ata që janë të larguar që ka filluar një interes në rritje për të rikthyer apo për t'i marrë me qira, po edhe ka një, domethënë mund të themi që vlera e pronës është në rritje në Memalje. Ne do të punoj fort dhe për njësitë administrative. Ne presim shumë shpejt që të fillojmë dhe gjimnazin e qytetit së bashku me palestra dhe terenet sportive. Është një investim i Ministrisë Arsimit. Në të njëjtën kohë presim është miratuar një projekt për nga emergjenca civile i cili është për kryesisht për zonat e thella, siç është zona njësia e administrative e Izvorit, e Luftinjës edhe e Buzit, ku do të ndërhyet në shumë vende që janë të rrezikshme dhe për të rigjeneruar si rrugë edhe si zona.
Kush është puna që po bëhet në drejtim të sektorit të bujqësisë për të qenë sa më pranë nga fermerëve të zonës tuaj? Për sa i përket sektorit të bujqësisë, ne po punojmë, tani është e koha e momentit i pastrimit të gjithë kanaleve vadice, kanaleve kulluse, por në të njëjtën kohë ne kemi në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Bujqësisë, kemi çuar dy projekte për të riparuar dy nga ymblecat më të mëdha që janë në bashkinë me Maliej, të cilat do të vinë në ndihmë fermerëve për të ujitur tokat e tyre. Të nderuar shikues të RTS, ishim me zotin Albert Malaj, kryebashkiakun e bashkisë me Maliej, ku mësua më tepër rreth veprimtarisë së këtij institucioni për të qenë sa më pranë banorëve. Zoti Albert, faleminderit. Faleminderit juve.